tre dimra quhet drama e Tena Stricic, të cilën regjisorja Rozi Kostani e ka ngjitur mbrëm në skenën e teatrit Metropol këtu në kryeqytet. Ne kemi kënaqësinë ta mirëpresim sot në studio për të folur për këtë shfaqje të veçantë. Është kënaqësi që të kemi Rozi. Mirëmëngjes. Si shkoi premiera? Fantastike. Është pak kështu siklet për të folur që premiera, se është e jotja puna jote, por vërtet pati një impakt shumë fuqishëm. Jam shumë e lumtur sepse kjo është vepër e vështirë, duke qenë se është një puzzle i një portreti familjar, kalojmë ka 3 vite referencë ose 3 stacione mund ta quaj referencë, 45-a, 90-a dhe 2011-a, janë 3 stacione shumë të rëndësishme të jo vetëm të Kroacisë, po të gjithë Ballkanit, të rajonit jo ton, sepse në 45-ën vinë komunistët në pushtet. Bëjnë reprezalien, nxjerrin të pasurit nga shtëpia, shtëpitë e tyre dhe pikërisht është e njëjta situatë dhe ky lloj tranzicioni që krijohet në familjet shqiptare rezonon fuqishëm tek marrëdhëniet familjare. Në qendër është gruaja. Gruaja, sepse bëhet fjalë për një familje aristokrate dhe një shërbëtore e cila bie në dashuri me djalin e shtëpisë. Lind një fëmijë, djali është pastaj në shkollë në Cambridge, në Angli, dhe kjo vajzë, këtë shërbëtore bashkë me foshnjën, dy ditë që e nxjerrin nga shtëpia, e nxjerrin jashtë. Dhe e nxjerr kush, një femër tjetër, motra e këtij vllaji, e cila me vllajin kishte një marrëdhënie të tillë që ai kishte premtuar që do t'ia mbushte mendjen babait që ta çonte në shkollë edhe atë. Lufta është shumë e brisht, marrëdhënia njerëzore. Nga njëherë ne bëhemi të këqin kot fare dhe këtë pastaj e paguajmë gjatë gjithë jetës tonë. Ne bëhemi të këqin me dashuri tanë. Pikërisht, me të familjes bëhemi më të këqin se sa me të tjerët. Po, një gjë që na bjen sypra është edhe ajo çfarë gjashmëria e po themi përvojave këtu dhe në Kroaci. Pra tite, një natë në 45-ën, vinë komunistët marrin shtëpinë dhe i nxjerrin një natë. Po, e kuptoj. Dhe pastaj transferohemi në 90-të kur bie komunizmi ose pra bie edhe në Shqipëri një tjetër socialist, e njëjta, e njëjta. Pra është e njëjta familje tani, por 45 vjet më vonë. 45 vjet më vonë, dhe çfarë ndodh në këtë familje? Kush është? Është kjo vajza e vogël, e cila ka ardhur bebe në këtë vajza shërbëtores pra. Vajza shërbëtores ka ardhe madhe, pra ishte partizane dhe e mori këtë shtëpi kur shpërndan. Pra kam dashur t'ia pak të jap ose ta thelloj sepse ka dhënë autori apo ta thelloj thirrjen e gjakut. Ne nganjëherë shkojmë atje ku kemi lindur pa e ditur, sepse mamaja shërbëtoria nuk ja tregon asnjëherë të vërtetën. Pra këtu bëhet fjalë për një sekret mand. Pra në mënyrë instinktive ajo zgjedh të shtëpi për tu hakmarr, por në fakt ka shkuar te gjurmët e veta. Ajo është vajza sa shtëpi vajza e kësaj shtëpie, por nuk e di. Edhe nëpër shtëpi, nëpër kthina të shtëpisë gjen hallën pikërisht këtë që e kanë nxjerrë për jashtë. Dhe ajo prap do e theksoj thirrja e gjakut, ajo e mban në shtëpi. Pra nuk e di se pse ka këtë ndjesi, por ajo arrin ta mbajë në shtëpi. Halla. Ajo që e dëboj. Po, ajo që e dëboj, e mban në këtë shtëpi. Por nga që këto vinë nga një familje aristokrate, nuk e tregojnë prap sekretin bashkë me maman. Me shërbëtoren, bashkojnë halla me shërbëtoren, ajo kërkon falje. Edhe pastaj shkojmë. Kemë edhe një histori tjetër që lind me femrën gjithmonë. Kjo vajza që u nxor 2 ditë nga shtëpia u dhe u bë partizane. Tani ka një marrëdhënie me një general në luftë dhe fëmijën e vet, prap një vajzë, e lind në mal. Dhe burri i saj, i cili është me monarkin, ushtari monarkisë, rrezikon të futet në burg di 45-a, ndarje të hakmarrje ndaj të pasurve dhe ndaj monarkistëve etj. Kjo e mbron. Pra kjo vajzë e mbron, por dyshimi i babait i burrit të saj, babait për mashën, për vajzën e vogël që lind, është shumë i madh dhe ai nuk e pranon dot. Dhe ka dyshime shumë të mëdha që është vajza ime, është. Pra një tjetër vajzë, paragjykuar e frustruar nga kjo. Dhe pastaj
kjo mash rritet dhe merr përsëri kollovar në shtëpi burrin e saj. Pra është situatë po një ndërturje e fatave njerëzore, po kjo që ka edhe politik brenda, edhe po themi qendrim filozofik të kësaj natyre, po edhe në këtë marrëdhënien e gjakut që ti përmendën pak më herët, njerëzoren. Është e pashmangshme politika, ajo çfarë ndodh jashtë, ajo interferon brenda, sepse ne do bëhemi palme dikë. Qoftë edhe parimisht, edhe pa patur interesat të direktme. Si erdhi kë autoret e këty? Autori në fakt erdhi e propozuar nga ish drejtoresha e këtij institucioni Jonida Beqo. Sapo e kam lexuar veprën, u dashurova sepse është aq e vërtetë. Është aq njerëzore, kjo është një vepër njerëzore, nuk bën lule për të mashtruar publikun. Jo, është aq e thjeshtë dhe un jam përpjekur shumë të krijojmë një gjuhë filmike gati. Ju kur të vini ta shikoni vërtet do ndiheni sikur jeni futur në shtëpi, jeni pjesë e kësaj tavoline, sepse zgjidhja skenografike, ajo çfarë kam dashur të them, është e thjeshtë fare, vetëm një planimetri shtëpie, sepse kjo shtëpi po përpolitet të merret, po nga kush, e kujt është? Se për shkak të këtij sekreti ne nuk dim e kujt është kjo shtëpi. Derisa zbulohet në fund, të gjithë personazhet kanë nevojë ta zbulojnë e kujt është shtëpia, edhe kujt i përket kjo shtëpi. Për të mësuar dhe identitetin e tyre njëkohësisht. Pikërisht. Në cilët janë aktorët që bëjnë pjesë? Aktorët, sepse shumë gra kanë përshtypjen në shumë gra dhe kanë gra të mrekullueshme. Kjo vepër flet për gra të forta që i përballojnë gjitha sfidat, edhe të hedhura në rrugë, edhe të paragjykuara, edhe të frustruara, edhe të gjitha i përballojnë dhe janë Ylka Mujo, Luiza Gjubani, Marieta Aljarja. Wow. Vërtet e kthye Marieta pas 15 vitesh. Kjo pas e mbushur me diva, domethënë këto. Po, edhe nuk bëheshe ndryshe sepse vepra kërkon aktor të moshave të tilla, por edhe potenciale. Kaliber, po. Potenciale, sepse është e thellë dhe është shumë njerëzore, nuk ka nevojë për teatrin e stisur. Dhe Elia Zaharia, domethënë në këtë rast kam Elian, maman e Ylkës. Po, është Roza Partizania që lind të gocën në mal, që është Ylka, pastaj Masha më vonë. Kam Armela Dema, që është drejtoresha e institucionit të tanishëm. Kam se mos e harroj. Ina Morinaj. Emrat e mëdhenj janë shumë. Po sepse ata janë që janë në të dy vitet më të gjatë. Pra 90-ta dhe 2011-ta. 2011-ta flet për aspiratat tona për NBA. Një lloj si Kroacia dhe ne. Po sepse Kroacia në 2013 u bë pjesë. U bë pjesë, ne akoma ne jemi pritje. Por natkoh nuk ka qenë, siç ne nuk jemi akoma, pra e kuptoj, kështu që të përputhet fikse. Po më përputhet. Po në fund dua të pyes diçka. Pastaj kam edhe meshkuj pritse mund. Po, dhe ato. Që të mos mërziten ata. Kam edhe dy, po pra. Të cilët janë? Kam edhe dy meshkuj që janë shtylla të cilat vërtitën gjithë këto histori edhe në marrëdhënie në çift, se aty kemi një konglomerat ndjesish dhe marrëdhënies. Nuk janë të njëanshme. Pra ne e shikojmë femrën në disa dimensione, në marrëdhënie me të gjitha elementet. Dhe janë Sokol Angjeli dhe Viktor Zhusti. Tjetër e më shumë. Domethënë e para punës pas ke punuar për cast. Se shikoj, ishte e vështirë të mbledhje të gjithë bashkë sepse nuk përfituroi që është, ë? Nuk ka qenë fare vështirë, po ishin të gatshëm. Tani i përket edhe atyre të thonë pse ishin të gatshëm, por unë isha i qartë për çfarë doja, çfarë kërkoja. Regjizori ka një imazh në kokë dhe i shpaloset edhe pastaj unë në fakt nuk jam përpjekur të bëj cast për të bërë famën, nuk aspiroj për famë. Ja, është garanci të faktin që personazhet do të vinë të zbesë. Do doja t'i mishëroja këto personazhe, sepse vërtet këto janë me një qasje krejt tjetër nga dramaturgjia tjetër që njohim. Kjo është një dramaturg e re e cila ka startuar në National Theatre në Londër, kështu që nuk është pak. Është një siguri e madhe. Pra është siguri e madhe për të provuar, ka sprov shumë të mirë teatrale. Pastaj në Zagreb, një ndër regjizorët më të mirë ka vënë atje. Pastaj në Japoni, pra ka një në Gjermani. Është një vepër e cila ka bërë. Pra, filloi dje, ishte premiera, do të zgjasin deri kur? Deri në 10 prill. Janë 20, po, janë 20 shfaqje. Dhe është dhe këto ditë besoj apo jo? Po, është premtër sot, shtunë diel, dhe pastaj java tjetër. Pra, ata që duan të kanë një fund. Në orën 7. Shumë mirë, një mundësi shumë mirë për parë datë shumë të mirë, dhe aktor shumë të mirë. Me një kast aktorësh gati të pabesueshëm, me të drejtën, të gjithë mbledhur bashkë atje, kaq shumë vite përvojë, kaq shumë talent në skenë.
për të mos u humbur, pra, nga Rozi Kostani quhet Tre Dimra, zonja zotri, një dramë nga Tena Stivicic, e vendosur në teatrin Metropol. Shumë faleminderit. Faleminderit shumë.